Alo. Alo. Përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. E? Më dëgjon? Kush je me? Na Posta Koex të marr në telefon për një porosi që ke bërë online. Si? Na posta, na posta të marr në telefon për një porosi që keni bërë online. Sa beti? E, e, vdes. Na Posta Koex të marr në telefon për një porosi që ke bërë online. Tashi të dëgjoj mirë. Si the, si the? Na Posta Koex ju marr në telefon për një porosi që keni bërë online. Ah. Do më thuash një adresë të sjell. Më dëgjuat apo jo, të lutem? Sa me ti e o? Alo, jam na Posta Koex. Më dëgjuat? Ti o ti? Na Posta Koex të marr në telefon për një porosi që ke bërë online. Po, a po, unë të ndëgjoj i që të që tua. Po ndërroj një telefoni, çoj na veshi tjetër. Në telefon? Oh, fuck. Të marr në telefon na Posta Koex për një porosi që ke bërë online. Nga posta po merr nga në telefon? Po, po, na posta. E kush je ti na? Unë jam korrieri. Kush? Korrieri që dorëzoj porosit. Ah. Do më thuash një adresë të lutem ku mund ta sjell? Si, si? Do më thuash një adresë ku mundem ta sjell porosin? Ha, unë të marr vesh fare se çfarë thua. Të të më dëgjojnë të shkretit veshë. Do më thuash një adresë, ku ta sjell porosin? Kur ta sjell? Po, ku, në qa vendi, ku ta sjell? Aaaa. Okej, në rregull, në rregull. E. A.